Maturantët në Lushnjë dhe në gjithë vendin, gjithsej 28.000 nxënës, ju nënshtruan sot provimit të parë të maturës shtetërore, testit të anglishtes. 667 maturant lushnjar, përfshirë edhe maturantët e shkollës jo publike në nënshkruesi pavarësisë Nebisefa, në katër qendra filluan provimin e gjuhës së huaj që zgjati 2 orë 30 minuta në orën 10. Por u vure se administratorët nuk ishin mësuesit lushnjar, por mësues të ardhur nga Fieri. Sipas mësuesit Klement Çela, i cili e ka denoncuar këtë rast, një njoftim i ardhur mbrëmë nga drejtori rajonale arsimit Fier i ka zëvendësuar dhe kjo është një praktik që po zbatohet vetëm në Lushnjë. Siç është bërë tashmë zakon, 40 minuta pas fillimit të provimit ka dalë në një prej faqeve online në rrjetin social Instagram teza e anglishtes, edhe pse masat që janë marrë për mbarvajtjen e testimit në gjuhën e huaj janë të rrepta. Provimi po zhvillohet në shkollat shtetërore, duke përfshirë dhe sallat me hapësirë më të mëdha, siç janë palestrat apo korridoret, ku 70% e mjediseve janë të monitoruara nga kamerat. Në provim janë të përfshira të gjitha nivelet e vështirësisë dhe për herë të parë këtë vit do të ketë një test të veçantë për nxënësit me aftësi ndryshe. Një tjetër risi e maturës do të jetë heqja e fletëpërgjigjeve të provimeve. Një kërkesë kjo e maturantëve dhe mësuesve, pasi shkaktonte konfuzion te maturantët dhe ngatresa në korrigjime. Më 10 qershor do të zhvillohet provimi i gjuhës shqipe dhe letërsisë dhe më 18 qershor provimi i matematikës.